Denuncimi bërë në News 24 një ditë më parë, ku tregoi përmes dokumenteve vendimarrje e fshehtë e mbajtur nga urdhri i stomatologut, ku kërkohet rritja e çmimeve bazë në rrjetin e klinikave dentare, ka vënë në pozita mbrojtëse vetë Ministrinë e Shëndetësisë, që kanë nxituar të padis sot në gjykat urdhrin. Pas kundërshtisë në votimin për vendosjen e tarifave për shërbime dentare, Ministria e Shëndetësisë ka ndërmarrë një tjetër hap për të bllokuar vendimin e urdhrit të stomatologut për rritjen e tarifave. Dërgimin në gjykatë të këtij vendimi me argumentin se urdhri i stomatologut ka tejkaluar kompetencat, nuk do të ketë rritje tarifash, sepse vendimi i urdhrit të stomatologëve është i paaplikueshëm. Por edhe pas reagimit të dytë në më pak se 24 orë, Ministria e Linjës nuk ka sqaruar pozicionin e saj në vendimarrjen e urdhrit të stomatologut, ajo që të habitër se rolin e avokatit mbrojtës të Ministrisë së Shëndetësisë në këtë skandal të mbajtur të fshehtë, e ka marrë përsipër vetë urdhri i stomatologut, që këmbgul se në votim nuk kanë marrë pjesë tre përfaqësuesit e qeverisë. Në votimin e Këshillit Kombëtar pas votimit të zakonshëm, si për të gjithë vendimet e tjera, presidenti kërkoi vendim nominal dhe kërkoi në mënyrë paqësore të mos implikohej në votim përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë në votimin për përcaktimin e çmimeve referuese dysheme në dentistri. Përfaqësuesja e Ministrisë së Shëndetësisë, zonja Antoneta Njihrena, ishte kundër këtij vendimi, por rezultati i votimit në Këshillin Kombëtar të Urdhrit të Stomatologut nuk lë asnjë alibi për koment. Në të shkruajtë zeza mbi të bartë se nga 25 anëtarë të përhershëm në votim kanë marrë pjesë 24, prej të cilve 22 kanë votuar pro dhe 2 abstenim dhe asnjë vot kundërt. Pra gjithçka është e qartë, që të paktën 2 nga 3 përfaqësuesit ligjor të Këshillit të USSH-s kanë marrë pjesë në votim ku minimalisht mund të kenë abstenuar dhe jo votuar kundër rritjes së tarifave si kundër pretendon urdhri. Justifikimi se Ministria e Shëndetësisë nuk ka patur dijeni për ngjarjen vjen në një moment kur vetë urdhri është paditur nga Ministria për të njëjtën ngjarje që po përpiqet ta justifikojë. Po sot ka reaguar për ngjarjen dhe Autoriteti i Konkurrencës, që thotë se ka nisur kontrollin për të parë nëse ka shkelje ose jo në aktin normativ të marrë nga vetë urdhri. Ndërkohë, vendimi i Asamblesë Kombëtare që përcakton çmimet dysheme për klinika dentare në të gjithë Shqipërinë ka marrë një shuplak të fortë dhe nga zyra e mbrojtjes së konsumatorit, që rendit një sër shkeljesh ligjore të konsumuara në këtë vendim. Janë shkaluar të tëra strukturat shtetore, se Komisioni i Bashkëndimit të Mbrojtjes së Konsumatorit në Ministrinë e Financave e Ekonomisë, Këshilli i Mbrojtjes së Konsumatorëve, që është një komision kombëtar, një gjykatë kombëtare e mbrojtjes së konsumatorit, Autoriteti i Konkurrencës, pra janë tre institucione qendrore, që asgjë më tepër se sa kaq, më fjalë nuk mund t'i bëhet ta anashkalohet më keq, sepse një institucione pa të cilën nuk mund merret asnjë vendim. Në fund, si gjithmonë, ata që e vuajnë më shumë janë qytetarët, ku shumica thonë se janë të varfër dhe se me shumë mundim arrin të përballojnë çmimet ekzistuese në klinika dentare. Shumica janë me 500.000 lekë të ardhur, që të rrisin çmimin e dhëmbëve. Të shihim me vështirësi, me nomin 100 euro kur shkojmë. Si jemi dakord? Çmimet sot me këto rroga, me këto pensione që janë më ngri, kjo një gjë e papashme. Nuk kanë as edhe një iniciativë qytetar kujdo ti të hapin padi penale dhe dytërmisht ketë edhe ndëshkim apo jo? Mua më duket kur unë shumë negative. Nuk qëndron në Shqipëri kjo. Neve do detyrohemi do e mbartim gjithë kohës tonë. Kjo do të thotë që do shkojmë më pak te dentisti apo? Jo, do detyrohemi, po ne do heqësh nga një, në qoftë një argëtim, nga një gjë, do heqim dorë nga një argëtim për të vajtur te dentisti, se unë duhet të shkoj patjetër te dentistin. Shumë shtrenjtë. Ne skena legë vëlla. Cop cop. Jete e përballueshme për ju? Jo. Do i shkull gjitha, do rrim pa dhëmë.